إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahun Azze ve Celle lavdrojmë, atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje të Allahu Azze ve Celle nga të këqija të shpirtëve dhe veprave tona, atë të cilën e udhëzon Allahu nuk ka kush që e humb, ndërsa atë të cilën e lën në humbje nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut, i cili është në jetën nuk ka shok. Dhe dëshmojnë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, bekimet e Allahut azza wa jalla qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përzihen në rrugën e tij deri ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim se fjala më e drejtë, më e vërtetë dhe më e mirë është fjala e Allahut azza wa jalla, ndërsa udhëzimi më i drejtë, më i plotë dhe më i mirë është udhëzimi i pejgamberit tonë Dërsa vepra me e keqe dhe me shëmtuar është ajo shpifo në fe, nga se të shpike në fe është bidat të si, e qdo risi që në humbje, e qdo humbje që në zjarat e gjenemit. Dhe zërë të ndërruar, e këshëvaj vetën dhe juve të jakim frikën Allahot e Zevajgjel, dhe të shikojmë se që këve përpojmë në përbëditim për nesër, të jakim frikën Allahot e Zevajgjel, nga se Allah është informuar halsisht në atë që të projmë. Për rregullat e besimit të Ahlusunetit, rregullin nxjerrur nga Kurani dhe Suneti, është se imani është bindje dhe vepër, shtohet dhe dobësohet. Dhe realisht kush e përjeton Ramazanin, edhe e mrin, edhe e sheh vetveten e tij në këtë muaj të Ramazanit, edhe e sheh njerëzit përrreth, e sheh praktikisht, dhe më thonë se si demonstrohet kjo rregull, se si njeriu është më vullnet mirë, ka energji më tepër që të bëj vepra të mira. Thjesht një njohuri dhe një bindje në lidhje me agjërimin se çka është dhe çfarë rëndësie ka, përkthehet me vepra të mira të jashtme. Mirë po dhe vepra të jashtme e kultivojnë bindjen e mbrëmshme dhe si thonë dietarët, thjesht shpërblimi i veprës të mirë është një vepër e mirë pasaj. E veprat e mira të mendjetarët janë si hafa të një zinxhiri të cilat e shtrëngojnë njëra tjetrën dhe e të rrjedhin pas vetes. Mirë po thash, ajo që i paraprin këtij imani dhe këtij shtimi të besimit padyshim se është një bindje e mbrojtshme në zemrën e besimtarit, sidomos me lidhje me agjërimin dhe Ramazanin. Nga se ti se çfarë vlere ka agjërimi dhe Ramazani dhe çfarë kursish ka. Njëra për jurësive është e sekur shumë qartë në hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që shpesh për të dëgjojmë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ka thënë Allahu azza wa jalla se çdo vepër që e bën mirë ademit është për të, përveç agjerimit, ajo është për mua dhe unë shpërbej për të. Dhe dietarët kur e kanë komentuar këtë hadith, kanë marrë disa mendime. Për tyre kanë thënë se është agjerimi e vepra vetëm me cën madhrobat Allahu azza wa jalla. Jenë adhuruar çështje të ndryshme, jenë adhuruar me adhurime të ndryshme. Thjesht jenë falë njerëz për dikën tjetër përveç Allahut azza wa jalla. Jenë lutë dikujt tjetër përveç Allahut azza wa jalla. Kam prek kurban për dikën tjetër përveç Allahut azza wa jalla. E kam bërë, adhurime të ndryshme, mirë po historikisht nuk dihet se kush ka adhuruar shajin madhrimit për dikën tjetër përveç Allahut azza wa jalla. Dhe pratë frëmë është e veçantë. Mirë po disa djetarë frëmë se është e veçantë qështja e agjërimit, përshkak se
realisht në për informacionet Kuranit dhe Sunetit me Ameri sallallahu alaihi wasallam e shohim se shpërblimin në farë formë është e përsaktuar prej 10 deri 700. Ndërsa agjerimin e ka marrë për sipër duke ashtuar edhe këtë element tjetër se me të demonstruat sabri, durimi, Allah pas në gjithë ka thonë hitë me me ajuat dhe sabi rrën e ezra më bimej në hisem se durimtarët e kanë shpërblimin të Allah pas në gjithë pa lavari që i bje që gjithë vej për tjetër ka mund si mu ditë sa ka shpërblim bej 10-700 përveç agjerimit e cila e te i kanë këtë dhe Allah pas në gjithë din Allah arrisë se që ka shpërblimi ka përgëdhitur për të mirë, për dim se bujarë për të në tanë nuk është thjesht durat e vogël. Mirë po dhe djetarët kanë thënë se nështë arsynja se pse është i veçanë të durimi dhe pse ka marë përsi për Allah vazë gjithë me shpërdyjë është se thjesht shumisën e vej për vetjera njeri u ka mundësi t'i bëj për Zotin mirë po t'i bërë dhe për t'i kanë tjetë për vetë Zotit. Ka mundësi t'i bërë që t'i ladrohet. Ka mundësi të jabë në përsu e faci, ka mundësi të farët, ka mundësi të jabë sadako, ka mundësi që ka nëmbre, e të shkuar haq, e thjesht njëti ti tjeti përzija. Mirë po, kjetë në mundjen shprejën në agjerim, vetëm dhe një rast të është agjeru në afilja dhe informan me gojtë vezë e në agjeru, faktikisht të ka mundësie me një losë pak sinceritetin. Për ndryshe, një ju i cilë agjera, nuk ka mundësi mërëna ditës, prej hakimit, deri në rëndim tjetët, që nuk vetëmohet në një moment edhe të ketë ushqimin dhe birin për abete në mirë prakë se më një gjëtë tjilë, jo se pse e shohen njerëzit, apo syri njerëzve, mirë po atin që është një këshyru nga Allah më azogjen, që ose se shë mirë, e shë zoti njerëzve. A thjesht, ndështë atë kjo është primësime më kërësore që duhet njeriu të nëzirë nga gjërimi, që thjesht tjetë i sinqerë në lepra ti, të tinë se është i mbikëshyre nga Allah, pasajgjel, a thjesht të larguhet nga qdo cilësi cila i përkën dë tërshme monafikve e jo besimtarve. Nga se Allah, pasajgjel, kër ka folë për monafikët, ka thonë e stërkune minë nëse, vëllë e stërkune minë Allah, i bëhë për mërëm. Kanë frikë për i njëzme, mirë, por nuk kanë frikë për Allah, pasajgjel, edhe pse Allah, pasajgjel, është me ta. E agjerimi praktikisht e demonstruar një qështje e tillë, se nuk i kemë frikë njeriut, mirë për te ushqimin dhe pijen, për kak se jemi të mbikëqyrë nga Allahu Azza wa Jalla. E kur jemi të mbikëqyrë nga Allahu Azza wa Jalla, dietarët e kanë definuar me definime ndryshme, mirë për ndështë apë i një më përmbesë, për është fjale e Ibn Qayyim, ndërse është një ndjenë mbrëmshme që për cilën vazhdimisht njeriu, se Allahu Azza wa Jalla din qka flet, qka vepron, mirë po dha qka me ndonë brenda në zemrën tënde. Thjesht i ke për asysh fjallë të Allahu të zërgjën, inë Allah e la jahfa alehi shejhum fil ardi wa la fil sema, se Allahu të zërgjën nuk i fshihet asgjë, as në qiri, as në tokë. Wa hua ma'akum ejna me kuntum. Allahu të zërgjën është me juve, me dijen e ti, ku të që t'jeni. Inna Allah e ja'lem u khainat al a'juni wa ma tukhfi sudur. Allah u azza wa jalla shë edhe ato shikimet që vjedhni që mendoni që as kush nuk pe e shë atë shikim që për e boni këtë Allah u azza wa jalla regjistran mirë po vajhje e regjistran atë ma tukhfi sudur edhe atë cilët e mshen në gjokësat e tyre juaj edhe mendoni që nuk e din as kush për në qime thjesht kjo ndjen që Allah u azza wa jalla e ka njëri më në nëmbëshkim dhe syrit dhe dhije se ti nuk i ka zë është e që njëri më e përmën për me kate. Ka ardhë një njëri me polimizume një djetarë dhe një parforme me bindë se bënë me kate me kate. E prej qështje që kam biseduar me të, djetarë i thëtë që se ti me ndonë se duhet me bënë me kate. Atëherë, shka dikon ku i kësyri të Allahu të azërgjën dhe shikimin ti dhe ti bënë më kratë ajmë të shërë. Dhe këtë përgjitjet se Allah mundësi që një rime bënë gjatë tilë, ti është qdo kërgjës është në nërgjimin Allahu të azërgjën. E djetari i thotë, e si ka mundësi që një njëri të jetë në tokën e Zotit, të shqehen nga ushqimet e Zotit,
dhe nuk i kësirin të Zotit, dhe prap me ndonë se bën dhe i lejuat ati të bën më kate. Thjesht vëzër të ndërrua kjo ndjenja vëzhgime dhe të këshirën ka Allah dhe se gjithë duhet më arti këso, po është në mishë ku njëri u t'im shkën mendje me bën më kate. Mirë po dhe kur t'i shkën mendje me bën më kate në vetëmi, kur nuk e shërë së kush, këtus duhet më se te për më arti këso kjo ndjenjë. Kur një njëri u thëm një vend ku se duhet njërës tjerë, edhe këtu duhet më aktivizu dhe më thëmë këmë djenë, se dhe pëse s'njohi njërës të njërës zotin njërësve. Mirë po dhe ju vetë në mëkate, apo kur me ndëtë bësh mëkate, kur vetë me të më të moshë dhe ti mundësit bësh mëkate, mirë po dhe kur dëmë të bësh vepat mira, duhet vazhdimisht të jeshit të cilu nga këmë djenë. Se për nga mërë e sërë Allah, për e ju se temë për është pitë, se qka është ihsani, qka është pëmirësia, ka thonë entera këtë Allah e ke enne ke të rahë, bejnëm të kënë të rahë, o bejnëm u i rahë, të adhurësh Allah në zërgjenë si kur ti eshe atë, edhe pse ti nuk eshe atë, a i të eshe ty. Qose thjesht dëmë me bani vej për të mirë, pas të rëmë jetin, se edhe qose së të atin të kush që dhimin zemër, dhije që ti kush, ka të shasin në jetin tëndë, atër bërët sinqerë atë beba. Qose dëmë me bani vej për të mirë, bëni formë më të mirë të mundshme, nga se për nga mbire se dhe Allahu Aleyhu Sallem ka thonë se robi, kur ngritet me falë namazin dhe këthejet ka kipja, Allahu Azevgjel e drejton ftyrën kaj, dhe thjesht njëriu nuk i largot kjo përcjede nga Allahu Azevgjel, dhe nuk e shmanë me Allahu Azevgjel fyrën e ti nga robi ti, për dhe e saj nuk e njësë me levisë, thjesht namazin e ti. Thjesht kur të humë djeni së është të pamë këshyru nga Allahu Azevgjel, atër thjesht edhe Allah pasë që kje këtë dorë prej ti. Ka orë në hadithën e pejgamberit, vëzër të ndërruar, se 7 kategori, Allah pasë që njëse në ditë në gjykimit do të shtim në një në arshë të ti, kur atë ditë në vetë këtë hije tjetër për veqijes ti. A dhe thjesht jemë grupe të ndryshme me vepra të ndryshme. Mirë për djetarët kërë kam komentuar, kam thënë se mërusi për bashkët, i gjithë këtyre 7 kategorime është kjo, se gjithë kanë qenë vendishëm në vëzhgime në përqyrin në Allah të Zogjel. Tjeshtë është atë këtë fundit, thëtë e përmend Allah të Zogjel në vetëmi dhe i rrjedhin lëtë. Praktikisht kërku speshe, asë një njërë, veç në Allah të Zogjel është. Mirë po është vazhdimisht i përcjellur për ndjenje se jashtë në vëzhgime në syrin në Allah të Zogjel dhe i rrjedhin lëtë nga frikë Allah të Zogjel. I pari, thëtë imamun Adil, a i cili të është udhëhes i drejtë. Realisht, a i cili është udhëhes i drejtë. E si të mështë të kaluar e kurës kam pasë logaritë para njerëzve. Dhe thjesht, a ndjenjën se tuat me dhërë përgjënsi dhe i dikujë nuk e kam pasë. E për kundra e kësaj, ka qenë një njëri dhe udhëhes i drejtë, praktikisht e ka bërë këtë jo pëse jetë përgjënsin të i krijesave, mirë pëse jetë përgjënsin të i krijusit dhe ka sërështë në bashkimin tina. Apo a i personi i cili jetë me dorën e djarë, e nuk e dinë se qka për jetë dorën e majtë, praktikisht qaq e bërë me sinceritet, që një vejë përse asë kush nuk e din, sa që mundohet me rujtë edhe pej vetës e ti, ka se e din se rëpëse se din tjetë, e din e luzi ti. Edhe qdo prej këty me kategorinë vëzër të ndërruar, që mëse e ndërbi, e shemi se luzi përbasht, e gjithë këtyre është se ka qenë pajisër me këtë djenë, se janë në bashkimi në beshyrë në Allah të Zogjerë. E qovë se e këtë djenë vëzër të ndërruar, zënë vend në zemba dhe besimtarve, e që mësë letë thash ushtrohet për mesagjerimin se praktikisht 30 ditë trajnohemi me këtë qështje. Atër kje po mundësi edhe të beqë dhira. Shikon me rastin e Jusufit Alejhi Salatu Vesselam, djali i ri, i pambartuar, një grua me bukur, me autoritet dhe pushtet, dhe jo pëse kjo Jusufi përja vruat, asaj mirë po rapirta vjen nga ajo, edhe prapë thëtë me adhe Allah, mëse dhërë Zote, Allah i mbrojtë, se të e bëjmë këtë më katë, edhe t'ja kthejmë këtë keqe e zëtërisë i cilë në kam të ruar. Fjeshtë të kush nuk ishe, mirë po të shpati një zënota e ndjenja që vazhde mishtë ushqyër me të, se dhe që ose nuk në shetë kush. Asë buri kësa gruje, është një kush tjetër që në të në po. Apo rasën tjetër dhe të ndëruar, kua në merit, kure ka pas tradit, mu shë ditë në përmedinë gjatë natës dhe duke kaluar për një muri i shëtë dy këtë i dëgjatë dy gradë duke kodër dhe nëna për i thëtë vajzës shtoja qumështë i disa uqët që jesë më tepër. I thëtë vajzës se
Kaj kujtese në mere, nuk të lëra një qështë të tjilë. Aja thëtë, po ku e të në mere këtë punë? E vojzë e cila ishte devotshme, ishte ushqyër në besim të pasë në lavë e zë thotë, po në qësë se të në mere, e të në zote i në meret. Apo rastin tjetër vëzë të ndërua e kemi të atlebe në meret, jale të meret, i cile fuhet se ka dalin dhe në Medine, jashtë në Medines për të vëduar, dhe shë një bari i cili kishte të dere dhe thjesht e provokon dhe i thot a ka mundësi të nga shetës të shetës një dere dhe i tregon se kjo vetëm bari dhe dere nuk janë të ti e filan me të polimizaj me të dhe i thot që po thujt e ke fundet e ka hamurur ku ku e të në zote i dere ose që ka ndodhur me të e ja këthen bari ju i cili nuk ishte shkollë, nuk ishte fakultet të kryrë mirë po ishte pajisët me imon me ndjenjën se është përqyrë në Allah të zërë thot, edhe që ose nuk e të në Zotë i deleve, e të në Zotë i jonë dhe i ujaj, edhe Zotë i jonë dhe i ujaj. Kjo është në Zotë ndërruar, si për kujtëm e Zotë ndërruar, për këtë mësim që duhet me nëzirëni nga gjerimi, tjesht që besimtari tjetë i qartë, si gjombi, që tjesht nga jashtë shijet aje që është brenda dhe nga brenda aje që është jashtë. Tjetë si një liber i hapur, i cili për mbajtja ti përputhet me titull në ti. Ti është ashtu si që jemi të bijem nga jashtë. Mëndohemi të përmisojmë edhe të branshmen nga se kështot shpesojmë që të jemi të padur dhe të shpartuar njësën i në gjëgjimit. Në bujnë të obliha dhe vëstat për Allah e Ljore, për më vëstat për Ruhu, e në muë, e në Gafur Rahim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. لذة الدروار لذة بيغامبيري صلى الله عليه وسلم بيفول شوق تتيل بيوثب سأدشروني تو انفورماي من كاتيغوري نيرزب تتسد بي نيزر ديد نجوكيمت ما ذيبرا تقضايا سكودرات mirë për të që të gjitha Allahu Azzajal një ulloni i e bluar. Dhe insistojnë sahabët dhe të të gjithë që e dëgjuan këtë hadith, të atinë se për kam përplet për Pejgamberi S.A.S. dhe i thojnë me e përshkruaj të tjilë të ja Resulullah. E thotë Pejgamberi S.A.S. dhe të tjilë të janë njërës nga jo, prej jush, ndoshtë edhe pare në mazën e natës, pare në reqët e ju, në sahabët e juve, mirë për kërë betuohen, ata i shkirin bijet dhe Allahu të zëmëgjën. Kështë i përkujtim për të ndërruar se këtë kohën e teknologjisë, kur gjithë kemi telefona, kur gjithë kemi akses dhe qasjen për interneta, thjesht kur njeri ju mendon se është vetmuar dhe nuk e sheh askush dhe ka mundësi të bëj shkelje dhe të edhim se është një mikqyrë në Allahu të zëmëgjën, se nuk e sheh diqka e që di i shikimit Allahu të zëmëgjën. Nuk shkruan diqka, vetëm se dhe të regjistrova dhe tjetë njësën ditë në gjykimit para tina. Thjesht, jo vetëm shikimi Allah të zëgjel, por edhe të kujtëm, se dhe tokën që në ka bërë mëkat, dhe të dëshmaj në dërdi, edhe gjymëtyrën që dhe i ka kryer mëkatën për mes tyre, njësër dhe dëshmaj për të dërdina. Mirë po, edhe kësoj të jashtërë dhe një ndjenë dhe të ndërruar. Shpesh të gjojmë, apo shohim, se njerëz edhe pa i një pjeq, njerëz nga afër i dojnë ata, jenë të pranushëm për ta, mirë po dhe të kontër tërë. Ka njerëz që njerë jo nuk i njerë personalisht, mirë po dhe thjesht nuk i flenë zemëra në ta. Thjesht ndoshta a i mundohet të paracitet, mirë po nga njerë e shgënjen kje që po thëmë se nuk është gjithmonë që ka mundë si njerë jo të rinë tjashtë në mbranqëmën, që ose mbranqëmën nuk është në regullë, pas herë është faqët dhe e kuptoj njerës realitetin që realisht një në ta. Edhe fundë vëzër të ndërrua, djetarët e selefit gjithmonë një kam pas dertin përfundimit, që të bjemë përfundimi mirë dhe mësë kemë përfundim të keqë. Dhe gjithmonë një mundu me e bo një vepër të mirë, që thjesht mësë të shkërije e njësën të gjykimit, po dhe këtë të një aprasë me dozu shpirtin. Mirë bëllatë kondër të, gjithmonë ju kam pasë frikë mëkateve
të fshehta, se ato kanë mundësi të aktivizohen, të zhgënjejnë, të dajnë vëllëç momentin më kritik, ajo është kur të ndërzon shpirtin. Kështu që vëllezër të ndërruar, pasi që jemi në Ramazan 30 ditë, ushtrohemi me këndjen dhe trajnohemi që jemi miqësuar nga Allahu Azza wa Jalla. Dhe në agjërim, shpresojmë të bëhemi me devotshëm që të aktivizojmë këndjen sa më herë që na shkon në mendje të bëjmë mëkate, e të pendohemi te Allahu Azza wa Jalla, duke shpresuar që Allahu Azza wa Jalla na i falë mëkatet tona, mëkatet e përmirësimit tonë dhe mëkatet e gjithë muslimanëve në përgjithësi. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير